Milaim Zyber Pira i vitlindjes 1959, lindur e banues në Kishavec me origin fshatari mesëm, Bujk në kooperativën bujqësore të Hoqishtit, tentoj të ratisej, por u arrestua më 1 maj 1986. Kushëriri i ti vdi, në arsyetimin e gjykatës thuhej se ishte me origin të keqe familjare. Pasi baba i ti ishte dënuar në vitin 1961 për tradhtin ndaj atdheut, me 18 vjet heqje lirie, cilësoj se ishin me ballin kontar, në lidhje me fisin e kaloshve dhe njëheshin si bajraktare shfrytëzues, midis tjerash në vendim thuhej, në caktimin e llojit e të masës së dënimit, gjykata ka parasysh rrezikshmërinë shoqërore të veprës së kryer, e cila drejtohet kundër raporteve të rëndësishme shoqërore që sigurojnë shtetin e diktaturës së proletariatit, Partinë e Punës së Shqipërisë, fuqinë mbrojtëse dhe sigurimin e Republikës Popullore të Shqipërisë. Për të uratisur ishin nisur së bashku me kushëririn e tij Osman Pira, janë nisur nga fshati Kastriot për të shkuar në fshatin Vrej, rreth 1.5 km larg kufirit. Në mëngjesin e 1 maj 1986 janë pikasur nga një siti postës kufitare të Serian, i cili ka qilluar me armë zjarrin drejtim tyre. Nga kjo situatë janë ndarë dhe kanë ikur në drejtime të ndryshme. Duke qenë terren me borë, Osman Pira bie në një humner dhe vdes. Në të njëjtën kohë ishte dhënë alarmi dhe fshatarët e Cerianit dhe Bellovës ju ishin bashkalidhur forcave kufitare. Gjykata e rrethit dibër e deklaroi fajtor dhe dënoi me 15 vjet heqje ririe, nga 13 vjet si dhe heqjen e drejtës zgjedhore për 5 vjet. U lirua me 10 janar 1991 nga burgu i Burrelit. Janë të pafund me tentativat për arratisje dhe shumicë e tyre kanë përfunduar në mënyrë tragjike. Një tjetër rast i gjashëm ka ndodhur në vitin 1984. Detajet na i sjell Kujto Pikal në publikimin e bërë. Në dëgjoni disa çaste. Ilija Ligorbanko i vitlindjes 1952, lindur e banues në Korç, baba i dy fëmijëve, dhe Eduard Rushi, i vitlindjes 1964, lindur e banues në Korç, më 26 shtator 1984, ditën kur u arrestuan, u orvatën të bënin një arratisje në përmjet likenit Tohrit, por duke qenë shumë larg vijës likenit, pikërisht në zonën e qytetit, nuk mundën të kishin sukses. Kalimi në përmjet likenit do të bëj me një komardare, e cila i përkiste fabrikës tjelqit në Korç. Të dy konsideroheshin ju me qëndrim të mirë moralo-politik. Ata duke qenë banor të një bloku dhe të një palati, janë njohur nga afër me njëri tjetri, dhe duke kultivuar në ndërgjegjen e tyre shfaqjet huaja për shoqërin ton socialiste, gradualisht kanë kaluar nga degenerimi moral në degenerim politik, duke kryer një nga krimet më të rënda, atë të tradhtis në jadheu, në formën arratisje së mbetur në fazën e tentativës, thuhej midis tjerave në vendimin e dënimit tyre. Gjykata e rrethit Korçë drejtuar nga Luka Zani me pjesëmarrjen e prokurorit Bardhi Lako e deklaroi fajtor Ilian dhe dënoi me 18 vjet heqje lirie, 5 vjet internim pas dënimit dhe heqjen e drejtës zgjedhore për 5 vjet, ndërsa Eduardin me 14 vjet heqje lirie. Komertarja e cila i përkiste i makinet fabrikës Tjelqit në Korçë, duhej t'i kthej kësaj ndërmarrje. Të dy shok të liruan në një datë, më 15 gusht 1990, por unë do sjell në vëmbëndjen tua një tjetër arratisje të bujshme nga galeria nr. 21 e Burgut Spaçit. Bëhet fjalë për shtetasin shqiptar Ahmet Hoxha. E ndëruar gjykatë, më akuzuan për tradhti, gjë që në thellësi të ndërgjegjes nuk ekziston, por qëllimi ka qenë vetëm arratisja nga kampi, masi isha i mërzitur shumë nga burgu i gjatë që kisha bërë, dhe mërzitje te për të më bëri ta humbas logjikën edhe të marr rrugën e arratis, duke mos i shikuar pasojat që do të rrjedhin nga ky veprim. Kjo është letra që Ahmet Hoxha, një burr i ri 39 vjeç, ja drejton gjykatës rrethit pas tentativës tret të dështuar të arratisjes nga burgu i Spaçit. Mbi 45 vjet nga pushkatimi, ai ishte ende i zhdukur dhe ka dyshime të arsyeshme për vendin ku mund të prehen eshtrat e tij. Ai u burgos që në moshën 18 vjeçare, e lindi më 12 shkurt 1920 dhe vdiq më 31 janar 1979. Ishte nga kolonja e Gjirokastrës dhe u dënua 3 herë nga regjimi komunist. Në vitet 1958, 1963 dhe 1978,
Përkatësisht me 20-25 vjet heqje lirie për herë të dytë dhe së fundmi me vdekje, me akuzat radhin dhe jadeu dhe veprat terroriste të mbetur në tentativë. Herë e fundit e tentativës për ratisje ishte në datën 10 tetor 1978 nga burgu i Spaqit, së bashku me Sali Çakun. Baba i tij u vra nga forcat komuniste në 1946. A i punoj si sklavë në përkampet e të mërshme të punës të detyruar, dhe ndoqi deri në fund jetës ti hëndër në lirisë. Në arkivin e i sigurimit shtetit, për shtetasin Ahmet Maxhar Hoxha, gjende dosje hetuesis me 196 fletë. Aty flitet për dënimin e partë të ti, filluar më 21 nëntor 63 dhe mbaruar më 13 djetor 63 me 84 fletë. Në ngarkim të shtetasve Ahmet Hoxha, Demir Shkoza e kujtim Rustem Alia. Pas leximit dosjesve pra u cilësua nga organet e represionit si e përsëritur për të tretën herë, sepse edhe në vitin 58 të zhnuar një herë për tradhtin dhe jadeu, edhe për vepra terroriste të mbetura në tentativë, ndërsa në vitin 63 është larguar nga reparti i edukimit dhe është dënuar për 20-25 vjet heqje lirie. Latgohet për herë tret me Sali Servet Çak, një tjetri burgosur nga reparti i riedukimit numër 303 spa, galeria 21, me qëllim arratisje një ashtetit. Pas 5 ditë që arrati nga zone Spaqit, Oroshit, Lurës, ata rrinë deri në zone Fushalis, ku edhe kapen nga forcat e ndjekjes. Bashkudhari i tij Sali Çako u shprehën pyetje të hetuesisë se mendimi për t'u arratisur mua dhe Ahmet Hoxhës na ka lindur, duke u nisur nga pakënaqësitë që kishim me puna që bënim në galeri si minator. Komentonim se neve në këtë pushtet nuk kemi asnjë perspektivë si për t'u liruar, por edhe mas lirimit nga burgu e të gëzojmë të drejtat si gjithë tjerët, dhe ajo i do na shtonte nga kjo vuajtje është vetëm arratisja jashtë shtetit, mbasi atje mendonim se këdo, se kudo që të vinim, në çdo shtet, do të jetonim mirë se këtu në Shqipëri. Edhe ametin pyetje që i bëjnë hetuesi e shprehur. Unë herën e parë jam dënuar në vitin 1958, kohë në cilën kam qenë në fshat me bakti. Në atë kohë doja të arratisheshja në Greqi së bashku me i shokun tim që quhej Shëjë, i cili dhe ai ishte me bakti dhe se gjoja doja të vrisja njeri. Gjë që nuk e kam patur kur nërmën një gjë tilë dhe se në fakt ai si emër nuk ekziston farë. Për këtë jam dënuar 20 vjetë. Zoti prokuror, unë duat ju them se ju si shtet nuk jeni në rregull. Mblidheni mendjen. Shqipëria është e ndarë në dy pjesë. Pjesa më e madhe ndodhet jashtë Shqipërisë në Jugosllavi, kurse ju këtu po vrisni njëri tjetrin. Unë kam urryer këtë regjim që në fillim, se është një regjim që ka ardhur në fuqi me gjak dhe prandaj nuk e dua. Kam qenë armik i këtij pushteti dhe i kësaj partie dhe jam armik i kësaj partie, se ka ardhur në fuqi me gjak dhe me gjak e kam mbajtur, por edhe me gjak do mbaroj. Në bazë të kërkimeve të bëra në mirëdit nga grupi ekspertëve për zhdukurit, dyshohet se në rrugën që lidh fshatrat e Kaçinarit me rrugën e Kombit, sipas tyre, është një vend ku mendojmë që mund jenë varrosur eshtrat e ndjerit Ahmet Hoxha, të cilin e kemi kthyer dhe kemi bërë përcaktimin e koordinatave, sipas të dhënave të autoritetit shtetëror të informacionit geohapësinor. Burimet tjera i disponohen nga grupi hetimor tregojnë se Ahmet Maxhar Hoxha është ekzekutuar si pas proces verbaleve dhe vendimit gjykatës së lartë, pas rrëzimit të kërkesë për falje nga ana e presidentit kuvendit popullor, më 31 janar 1979, tek fillimi rrugës Kaçinarit, ish rruga e Druve, në orën 24:00. Ta njerës të pafajshëm meritojnë kujtesën dhe nderimin tonë. Faleminderit.